Lazër Filipi feston 88 vjetorin e ditëlindjes së tij në kineman e vetme të Tiranës në Milenium në një atmosferë vetëm për të mos u harruar kur, por edhe për të pasur zëri nga të gjithë nëpër moshën dhe kontrarinë e tij artistike. Me rolin e Lenini, po në një version karizmatik dhe realist, në të cilin po jeton sot shoqëria, regjizori Samir Kumbar dhe skenaristi Rushdi Pulaha me një kast aktorësh elite kinematografisë shqiptare, në më shumë se sa një premier, kanë sjellë mesazhin e ringjalljes së filmit të braktisur nga politika dhe biznesi, por kur nga populli. Dhe salla e mbushur me artë dashësit fatlumna të premierë të rikthimit të madh të kinematografisë së munguar gjatë këtyre viteve të tranzicionit, ishte dhe çifti Piro dhe Pavlina Mani të ardhur nga Amerika. Takime mbreslënëse dhe mesazhi i madh se kemi akoma projekte për artin, ishte dhuata më e madhe që pulset e trupit të kombit i bëjnë atij në këtë kohë ku me sa duket ora begatisë artistike por i gjen vetëm pas tranzicionit artificial të politikës, e cila ka kthyer sallat e partive apo parlamentin në trupin e kombit. Një takim madhështor i artit apo një mesazh se era re po troket për të mos u ndalur më në këtë kohë, e ku me sa duket nuk mund të na mungojnë më, ata të cilët janë zëri i figurave të kënaqësisë apo esme kombit kanë lënë mesazhin e madh se jemi rikthyer përsëri tek ju që mezi na keni pritur. Ato ditë, 53 vjetë më parë, gjërojë film pa artistik shqiptar tamë. Shkova dhe me një emocion të veçantë pash një grup të vogël të entuziastësh që gjërojë një film dhe pash me tamë njofta për të parë legendën e filmit dhe teatrit shqiptar Tinka Kutë. Pas 53 vjetësh, nuk mund të nëmëroj, po them të është filmi, mbi 300 filma janë dhe, ti ka përsëri, do të shohim në film. Edhe sikur mos ju pëlqej filmi, pak të shikoni një legjendë gjallë që është filmi. Është e vërtet që ke përvarin në shohim, përsi gjallë? Pa, është. Ti ka ka përvarin e saj, por ne urojmë që tjetoj shumë vjetë dhe varit të apresa. Se njëri kam dhëllë, do të shë ajte në atyre që kam bërë emër në kinema shqiptarë. Dyri për para, nostalgjikët kujtuan 84 vjetorin e tekës së në linjit, nëse sot, kemi këtu shëmbëtyr në di, Lazër Filipi, në cili 15 vjetë për para, ka luajtë rolin e Leninit në teatrin kontar. Është 87 vjeqë, në urojmë vjetoj 100 vjetë dhe të përfilma tjerë. Përshëndes, pashkuntonim të të vjetë. Miku në tonë të dashur, Rushdi Pulaha, që mba sezonjës nga qyteti dhe shoqja ka pshati, pas 30 zavjetës për sëri në ekran, në silë një vetë të tërë. Jemi munduar dhe një film të këllëshëm, një film të bëja vizim, që edhe kur dhimi nga tine maja, në ketoni pak qaste me personalet që vëllojnë në ekranin në pëmëje. Shikim të këllëshëm dhe përëndërë një genjarë.
është të vetë një astre, ku këta njërës mund të fusin kokëm. E qërë do të bëhet me ta? Dhe të kokë që të e mërë për nani. Në japim një stre tjetër ku këta qyqarë të fusin kokëm. Sa jërë në vjeqë në atëm? Unë dy vjerë. Po ty? Një. E di, më bënë e napi që të bënë. Në gjëbani së kërësën të bëhet si më i mirë për në një në tensionë. Regjistrej, Dalit! Ata të shërbimi sëllësirë në kam premtuar një doktor. E që në duhen? Ne do të në heqim për e kjo kushë, ndi ku do në qojnë. Dhe, Tani. Ano. Në rastin, me rastin e 50 vjetorit të vënjes në skenë të orëve të Kremlinit. Po ju japim shikutim kolektivit teknikës të antër. Që e ndërëm një një copë herë në klasë punëtore e shokur Lenin, fizetoni me ne. Mirë shokë, kemi të gazetit. Po, keni kohë për të bërë shaka? Po, pëse të të shmërojmë, kapitalizmin e dërmuam. Dhe mos u mofe që e dërmuam. Lenini? A ne i dhe të fillojmë të ndërtojmë socializmin. A dini se si të? Lenini ka qenë koka e revolucionit. Ka ndaj dukra, koka për ndrëne? Emil Brenu. Vota ju e mizore, do të shkupet me këmë. Dhe ne do të mërëm botën tonë të rejtë. Bota ju e ka ma fundë, ma ka. Bota ju e dronës, e prostitucionit. Ojito! Kush nga ju ka bërë telefonata me numërin 0923-2424? Kjo shpi nuk është asë kabaret, asë shpi publike. Do këtë bëndu një zolum kjo, Farid. Unë zolum? Jo për zote? Ska pun Freditu. Kjo është një faturë për 50 telefonata të bëra me numër telefonik që fillon me 0900. Dhe bashkë me këtë, ka ardhur edhe fatura për 1.520.000 lek për biset me linjat e seksit. Qyqa! E që pun ka pun me të? Që e fi madhë pas ke qenë o Zino Kaleshi. Elvira, Elvira, Urima, Urimderi, Urima. Takoj që të dhe i të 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 të
Ishte regjizuar brenda, bravo se mirë, shumë mirë. Përgjithësi Rushdiu ka e ka patur gjithmonë fuqishmën sa tjerë, nëse sa tjerë shumë shumë fuqishmë, shumë e bukur. Edhe që mos hy në hollësira, ishte një film që na mbajti që nga fillimi deri në fund fare. Ishte proces kishte jetë, kishte frymëmarrje. Edhe kujtuam atë kohën, edhe qeshëm atë kohën, se gjithmonë largohesh nga e vjetër gjithmonë duke përqeshur, duke qeshur. E ky film ishte i tillë, apo? Po i vësë regjisor kaq i vjetër, a keni ndërmend të mblidhni pas një shikim me artist të vjetër? Po, pse, po tjetër, po. Keni ndonjë projekt në plan? Po, si s'kam kohë. Edhe shumë role dhe për arsye familjare o të fëmijëve u largu duke lënë një bagazh të madh me krijimtarinë e saj, por është e re dhe në projektet e reja që do ketë teatri dhe filmi, Pavlina mund të jetë një ndër aktoret më të mira. U largua në kulmin, thuaj. Në kulmin, saj, kulmin e saj. Të... E mirë se na keni ardhur. Lazar, je mrekullueshëm, faleminderit për fjalët e bukura. Po, në fakt, atë është jeta jonë, gjithë puna jonë aty ka kaluar. Kënaqësit më të mëdha me atë profesion e kemi ndjerë, po e di si shpuna ka vitë e fëmija. Në fakt, se jam e smurë në pak. Lumëtëria në shati ku janë fëmijë tanë, kështu që ne kemi shkuar atje për fëmijët, jo për vetëm tonë. Do të ndihmojmë edhe pa kosta. Do vini herë mas herë, nuk themi. Ne besoj se do vim njëherë për gjithmonë pasaj, po tani ata kanë nevojë për ne. Edhe pa kohë edhe pasaj. Sa ti vini në brazë. Ka filluar të vjen mirë, po akoma vjen çik. Ju keni drejtuar mjaft emisione me fëmijët, a keni marrë apo emisione? Shumë. Fëmijët ju jofin më shumë se sa të ndihmojnë. A kanë fëmijë që ju takon rrugë? Shumë. Na vësen dini. Ndihem shumë e lumtur. Është një punë që kam bërë aq vit në teatr edhe me fëmijët. Edhe puna me fëmijët jep të lokë, të jep nëksi shumë të madhe. Ata fëmijë janë të rritur tash, nuk janë më të vegjël. Pak po të vegjël janë. Të rritur janë, po prindin e duan për rrugë. Ishi të paksa diktatorial akoma. Unë mirë ndihem, më duk sikur spektatori e priti mirë, fjalët ishin të mirë.
mira, u bë qefi shumë që tha fjalë të mira profesori im, regjizori dhe miku im Pi Romani. Zonë shumë edhe. A mendoni se 20 vjet demokraci kaq pak filma i kemi borx, domethënë artistët të të popullit. Këto janë i kaq i lodhur me politikë. Këto janë probleme një shik që nuk mund të thohen me fjalë. Në vërtetë ajo është i pak filma bën, mund të bëhen shumë më tepër filma, sidomos ka nevojë publiku për filma shqiptare. Gjithë ato ngjarje nuk janë përjetuar akoma në skenë. E vërteta është që shumë pak janë përjetuar, shumë pak. Duhet më tepër. Nuk ka pse të kemi shumë nga ato telefilmat e huaja. E huaja. Don kur ka shumë nevojë për temën shqiptare, problemet shqiptare. Është vërtet Berthi, sa paruar ti një bashk këtë telefilmin me 10 puntata, nuk e pash dika në Amerikë. Sa sukses pa. Tu pari sukses, unë e dëgjova dhe pastaj merr në kasetë atje dhe në New York është një kanal televiziv edhe për shqiptarët. Është një nga Tirana që ka atë, unë e kasetat edhe jep. Po me kërkesën e shqiptarë, ai më vjen mirë, më ke popullë 10 herë ai film. Edhe filmat e tjerë shqiptarë. Po, nuk e ke ide, nuk e di çfarë e hone ka bërë këtu, po ti ka bërë një hënë shumë të madhe, ka shumë shqiptarë të Shqipërisë, të Maqedonisë, të Malitësi, në New York ku jam unë ka shumë shqiptarë. Dhe ata kanë shumë nevojë për filma shqiptare. E di unë shumë. Di unë kam qenë në Norvegji dhe po e them këtu, në Norvegji. Momentin që marrëm lajmin nga Tirana, filloi filmi me Nën Pashakun dhe thashë. Është bën një ditë, po thashë. Ka fituar 3 muaj kravatë të nënta, që flirë shtëpinë dhe thashë për dhëm. Dhe kur e kam pa, kanë qartë. Është vërtet. Vetëm që këto janë probleme që ne i kërkojmë, por nuk mundi zgjidhim ne tjetër kush i ka në dorë, prandaj më duket sikur problemi i final. Nuk mungon dëshira dhe vullneti nga artistët asnjëherë. Ky profesion është jeta jonë, e di, po është tjetër kush i ka ndorë këtë punë, edhe filmi ka mbetur gjysmë, serit e tjera se janë mërë, se s'ka lek. Po të ketë lek, se të më zbonë. Dhe vive një po ka e ndër të kërë. Ne, ditën e parë që kemi zbritë në Shqipëri, shkuam për të për mamën time, në jetën në Lushë, edhe ishe me Pirën, i mikun tonë, me Arianin, edhe ndaluan dy polisë rrugës. Dhe ta sa ndaluan, të pëse ndë ishim dhe, kur i tha, o, sali për të papa i thanë Pirës. Nuk ka luajtur shumë roli, se ka që në regjizor, ka mbajtur peshën e teatrit, por ka bërë një dy roli dhe unë ishte mërë babile dhe sa papir, o sali, protopapa, respekte. Të me thënë, sa ko ka kaluar dhe ata e mërë nëmë, ju Pi Romani, po sali, protopapa. Rol në nga tivet. Pi Romani nuk një vetë me sali, protopapa, Pi Romani është të baj një seatën shqiptarë. Ka qënë krye regjizori. Ka vonë bitet vetë. Dhe ka vonë shumë e shumë premierë. Të sukseshme. Premierat cilat që cilësia e tyre nuk represent ajo kafa aty sa ai vrin në Vjenë. Shpresojmë të vi. Shpresojmë. Kështu. Hajde po, e bëm bash. Çeka. Çeka. Si ti quhem zoti Lenin apo shoku Lenin? Jo, aktori që ka lojtur Leninin. Aktori Lazar Filipi që ka lojtur Leninin, rolin e Leninit si aktor. Para 50 vjetësh dhe tash mas 50 vjetësh në filmin e Sajmir Kumbarës, të cilin unë duhet ta falenderoj, me ofroj rolin e aktorit. Mund të ishte edhe i aktor tjetër, pa i përzgjodhi rolin në film, rolin e një aktori që ka lojtur Leninin. Dhe mendoj kjo për mu, mas kaq vitesh, që s'kam dalë në filma, kam bërë 10-15 filma, po kisha ko pa gjiruar në film, ishte i gja që mu mungëzoj shumë. Tani, si kemi dalë, atë do të thotë spektatori. Një spektatori u duk sa la plotisht, edhe elit. Do më në thënë që një kinema e vetë në të jam e kaq shumë artist, edhe është një minus i ma për shëgjën i tonë? Po, mendoj që dikur Tirana, që ka kënë me ma pak banor, ka pas një 3-4 kinema, sot është gjynak që Tirana ka mirë me një kinema. Kemi dëgjur se janë projekt edhe janë duke u nërtur edhe një ose dy kinema tjera, do ishe shumë mirë, sepse spektatori duhet nga nëjëherë të shputet nga televizori që është shumë interesant, po lodhet vazhdimisht me ato dhe të vitë që filma, ne për kinemat, filmat tonë, ratë parë, pasaj,
edhe filma tjerë, se edhe parja e filmit në shtëpi është tjetër gjë, ose e shef me grun, me familjen, kur e shef kolektivisht në salë, në salën e kinemas, ai film kthehet në fest. Dhe pamja kolektive e filmave është një edukate tradit kulturore shumë e mirë. Atëherë, juve dje vut në skenë Nën Terezën. Mbas 2-3 ditësh kam dëgjuar se do iknin në Prishtinë. Sot në kinema Millennium. Mi po pas 2-3 javësh festonin 89 vjetorin? Jo, 88 vjetorin. Atëherë do shkojnë në 98. Kur do lodhen juve se punuaj? Kur të ngel pa punë. Po pa punë juve sërin? Se kur punoj nuk lodhen. Po si kur më vinë energji dhe kur më thojnë lene pusho pak, po unë po të pushoj pak ose shumë, atëherë do së mure. Kurse duke punuar, e një i vetën ma mirë. Atëherë ju urojmë suksese dhe kënaqësi që këtë film të shikojnë në barë të shqiptarë dhe në për kinematë të tjera të vëndit, sepse diçka ka mbetur nga kinematë dhe në vëndit në qytetë.